الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Prej njerëzve, dalohen kuptohet besimtar edhe jo besimtar. Edhe besimtarët, nëse vdesin me besim, pa shirk, ata do t'jenë gjenetli heret avon. Dërsa jo besimtarët, nëse vdesin me mos besimin e tyre, ata do t'jenë përgjithmonë në gjehenem. Alimselam, që ka papuqë aty venë, jashtë, më mojtë asë. Mirë po, deri sa është njeriu i gjallë, askush nuk ka drejtë, pas as nuk ka dituri, nuk ditë kush është gjenet e kush është në gjenet. Përveç Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe, kur ja ka bo me dije Muhammedit alayhissalam, se asaj nuk e din, të më sheftën gajbin, të ardhmën, jo të ardhmën e largët, po as të ardhmën e afërt nuk e din, se ka ditë. Kështu që Allah subhanahu wa ta'ala për disa njerës, për mes shpaljeve të ti, në ka bo me dije, edhe atyne o ka bo me dije, duke qenë gjallë, duke qenë në këtë dunia, se janë në gjenetli, po gjithashtu, për disa të tjera o ka bo me dije, se janë në gjenem. Matë njohër janë këta vetë, cilë të janë të përgëzu me gjenet, në një hadith, nuk kam vetëm këta. Mirë po vlera këtyn është maj modhe se të tjertë, cilë në hadith e tjera, janë përgëzu me gjenet. E këta me emra i ka cekë për i gëmërë sërsalam, në hadith, kur kanë kërku leje me hybë të i dërguar e sërsalam, atë që e kalon të edera, i ka thonë njërë sëllat, Erdhe Abu Bekri, për kërkon leje, apelion me hybë, jo me hybë më randa në shtëpi, ka që ka pos disa vende në Medine, me kopshte të hurmave, edhe ku ka pos edhe ujë, puse, edhe ndonëri ka fut edhe i ka shu kont, edhe pas i kinti sidomos, edhe ka pushu, edhe me këtë rast i ka thonë, lejo i leqen edhe përgëzoj me gjennetse, do tjetë me gjennet, në pri gjennetive. Pasaj vjen Umeri, pasaj vjen Uthmani, Alio, kështu më radhë dhetë, të dhetit i përgëzon me gjennet. Këta dinë me emra, kush japë. Mirë po ka dhe përgëzu me gjennet, nuk e udim emrat. Shambull, thot i dërguar i sallallahu alaihi wasallam, ka qenë të hulur, tregon, transmiton Abdullah ibn Amri, radiullahu anhuma, tha i dërguar alaihi sallallahu alaihi wasallam, tash do të kalon gjennet liju. Edhe nuk vanoj shumë kaloj me veshmbathje në dorë, i pike ujë abdesit, një njeri nuk po tregon emrin. Edhe pasaj kështu ka ndodhë tri herë, edhe vazhdojnë hadithi ka shku të kaj Abdullahi, me kalu natën për me kësyrë se me qëfar veprash e ka fitu gjenetin, për nuk i ditë emri. Ose ajo e cila ka pasru gjamin, nuk i ditë emri. Njërë drejtë për së drejtë nuk ka thonë për i kanë sasë mërë gjenetlike, por vetë fakti se pasi që ka vdekë, ka shku me a falë namazën e gjenazës, pasi që kanë varosë, po du me thonë. Se pasi që vdesë, njëru i falë gjenazë, jo kurë të gjallë. Pasi që kanë varosë edhe kanë falë gjenazën edhe kanë varosë, ka shku me a falë. Ose ajo e cila ka qene së murë prej epilepsis, nuk i di të emre. Ka thonë, ja Resulallah, bëni dua Allahot me më shëru. Ka thonë, i boj dua, shpresë atyon që të shëron, mirë po, nëse edon gjenetin, bënë sobër me këtë smundje. Pra, ke dy zjedhje. Njëna, me u shëru, e tash vetit pikpytje gjeneti, sepse sa ka njeri u jetë, sa janë gjasat për me hynë në gjenet, as janë edhe për me hynë në gjenem,
runa Zot se njeriu shumë let e devion rrugën. Edhe mundohet momentet fundit të jetës së tij. Ose e dyta, opcioni i dytë për këtë grua ka qenë me bo sabër me duru, mos me ushëru për e kësua i smundje, por e ka të garantum gjennetin. Edhe kuptohet, si gjithdo njeri i logikshëm, i cili e bëna trektin e vetë, logarin e trektisë e vetë, pa hezitu as një moment, ka thonë, jo më përboj për sabër, mos shërona, po duroj me këtë smundjeve, po më garantum gjennetin, Por, bile bon dhe herë shkër Allah kur të rëdzohën, ose edhe në për epilepsis rëdzohën, mos të shfaqen pjesët e trupit. Pjesët e mërshme, mos të shfaqen. Këtë gajlë e ka pas, këtë dërte ka pas. E këta, ose për gjehënë, parë se me këllu të këta dhejtë, e bulehebi, është vullos zemra ti nga anë Allah të azze vëqel edhe ja ka po me di alaikum salam rahmetullah se do të jetë prej gjehnemlive me sure ose ai grup të cilët kanë shku të pejgamberi sa selam të cilët prej Paris e Kurejshitëve cilët i kanë thonë të dërguar alaikum salatu e selam me e kanë pas një opcion me bo dialog, me debatu për një propozim të tyre që me adhuru gjdo pal zotin e palës tjetër në një kohë caktu na me t'ju adhurujmë Allahun qëta shkjo let jetë qartë e bisedimeve a një dit, a një orë, a një javë si do qëtetë që e kohë e njëjtë që atë kohë të njëtë, na me ty adhurojmë Allahun, po pasaj që atë njëtë në kohë të ime neve, i dhujtojmë. Edhe këto nuk ka hapsirë, nuk ka kompromisë me këso propozimësh, absolutisht. Kjo kërë nuk vjen shpreje. Nuk e kalonë Allah azze ve gjellë përgjigjen Muhammed a.s. Vetë menere ka shpallë, kol ja e ju kafirun. Kol ja e ju kafirun. Ja vullose. Ata për gjithmonë do të mbesin se kjo sure sot e sot ditë e lexohet. Nuk mundohet surja, ajeti ose kapitulli me thonë për dikend jo besimtar, e pas taj me u bo besimtar ose anasjeltas. Edhe këta kanë qenë vullosën që të jenë prej banor të gjehnemit, Allah në rrujt prej gjehnemit. E ndërso këta dhejtë të përmenden në një hadith, në të njëtën hadith kanë vlerë më të madhe të këmesi sahabeve njëherë të bojmë dalimin e mes njerëzve dalohën pejgambet pa kurfar dyshimi janë më të dashurit Allahot janë ajka e njerëzimit gjithkush gjdo pejgamber në kohën e ti edhe në vendin e ti kanë qenë matë gjedhurit kanë qenë njëtë shëmbullon gjdo pikpame pa diskutim matë mirë matë vyëshëm matë vlefshëm në gjdo sferë të jetës pa përjashtim në gjdo sferë në gjdo lamit jetës mirë po Allah Azogjel edhe në mesin e tyre i ka bundarit. Prej gjithë këtyre i ka dalu 5, Ulul Azm. Nuhi, Ibrahimi, Musa, Isa, Muhammedi, Alim, Salam, Ejmej. Prej këtyre 5 e pasaj ka dalu 3, Ibrahimi, Isa dhe Muhammedi, Alim, Salam, Ejmej. Prej këtyre 3 e 2, vetëm 2 janë prej krejt njerëzimit, Khalilullah, Dashamit, Dashurit Allahut, Ibrahimi dhe Muhammedi, Alim, Salam. Ka të sufit kanë thonë Ibrahimi është Khalilullah, Muhammedi a.s. është Habibullah, që ka nuk është e vërtet, nuk qëndronë se në basë afërsisë të dashamirësisë, ma afër është, ma i dashur është Khalil, se so Habib. Janë këto dalime
në njansa kuptimin e njëjtë e ka me përkthyer shqip edhe Halil edhe Habib. Mirë po, ma i afërt, ma i dashur është Halil se sa Habib. Pra që është e vërtet se nuk mund me qenë Halil Ibrahim a.s. e Habib Muhammed a.s. Muhammed a.s. e vërtet është Habib, por një kosisht është edhe Halilullah. Pra këta dy ka dalu, prej këtyne dyve e ka dalu Muhammedin a.s. Mirë po tash prej njerëzve tjerë, jo pejgamber gjithashtu ka ndarje, ajo ma e madhja, pa dyshim, ajo shumë e logjikshme, besimtarët edhe jo besimtarët. Në mesin e besimtarëve tash, ndalohën shokët, sahabët e gjdo pejgamberi. Edhe logjikisht, kjo vetë e përfundon njeri ju, se jo që ka ndonë, s'kom pas rast me lezu dikun, por logjikisht po e përfundoj, ndarja e pejgamberve që ju shka qeni ka dalu Allah Azze ve Gjell, ashtu, logjikisht është se janë ndarët edhe të sahabët e këtyre pesëve. Dalun prej sahabëve të pejgamberve tjerë. Edhe që është dalohet gjdo pejgamber, ashtu dalohet edhe sahabët. A harohet me tregu se dalimit e pejgambert është edhe me ajet, ku Allah thot, ka disa vende, vetëm shembul, tilke rusulu faddal në ba'd, hum ala ba'd, min hum men kellem Allah, u refe a ba'd hum derejat. Edhe kështu janë pejgambert, Allahu i ka dhonë begati ma shumë faddale, i kanë ngrit disa ndaj tjerëve. Ure fe aba adum minu me kellem Allah, ka për atyrë me cilë ka folë Allah, drejtë për zdrejti, ure fe aba adum dhe regjate, disa i kanë ngrit shkollë matë lartë. Allah po drejtë, disa. E këto ditë me transmitime tjerë, ditë se kush jonë këta. Edhe tash, po këthejme të sahabët e gjithë pejgamberve dalohën, në mesin e besimtarve tash. Edhe kuptohet se sahabët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dalon për krejt sahabëve të pejgamberve tjerë. Po në mesin e sahabëve të pejgamberit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam edhe këtu ka dalime. Mas pari këta kush janë këta që i ka dalu Allahu sahabët? Allah thot në Kur'an, radiallahu anhum wa radu an. Allah është i knaqër me ta edhe ata janë të knaqër me Allah. E, nuk ka mundësi Allah me qenë i knaqër me njeriun jo të mirë. Por thotë Allah është i knaqër me dikent, murë fund. Kjo për në Kur'an, por me Kur'an për nga të rikonë se Allah i ka lavdru edhe në Tevrat edhe në Injil. Në Kur'an, Surë el-Fetr, Ruhama bejnehum janë të shokët e Muhammed e Zeram, janë të mëshishëm me njëni tjetërin. O tëra edhe shë fisimahu min etheri sujud shë shenët në balën e tyre shenët të sejtës dhe alike me thëllë unë fi të ura kërë shembol i tyre në Tevrat, shtu i ka përmend Allah në Tevrat. O me thërim fil Injil, po të vazhdon, qëfar i ka përmend në Injil, pra nuk është tash qartë me qka i ka dalu, kryesore, po i tregon edhe Musës, lese i ka tregu për Muhammedin a.s. Por i ka tregu edhe për shokët e Muhammedin, to Musa, shokët e Muhammedin kështu kështu kanë me qenë, o Isa shokët e Muhammedin a.s. kështu kështu kanë me qenë. 2000 vjetë para se me ardhë dhe i ka tregu Allah Musës, pra fërësisht që aty dikon, që është thusë, Allah vale. Kryesorë me mija vjetë për para, po i lavdronë ata, Allah Azze ve Gjell. Hënë së kërkon, jo nuk jonë pas, stërgjyshe, kur me mija vjetë, Allah po i zekë edhe po i lavdronë ata. E tash mesin e këtyre, prap ka të dalun të cilët Allah i ka ngritë ma tepës dhe disot të tjerë. A gjithë këta zbashku, janë të ngritun prej krejt besimtarve tjerë. Kuptohet nëse i hjekum pejgamberët. Me pejgamber nuk ka kush krahësohet. O shumë gabim ka pas disa, ka dhe nërpër libra kanë shkrujt. Kjo gabim nuk këpërthekon në gjika. Shokët sahabët e Muhammed e Saslam
Janë më të mirë se disa pejgamberë të Beni Israilve, audhu billah. Nuk ka shansë me konë, sa do me konë ai njeri, qka do me konë ai njeri, sa do i devotshëm, i sinqertë. Nuk morë të më afru pe pejgamber, hej, pejgamber. Nuk rahësot, jo pejgamber me pejgamber. Absolutisht. Por, e largojmë për konkurencës pejgamberet, edhe ngellim vetëm jo pejgamberet. Këtu pakur farë dyshimi, si gjenerat, është ma e mirë histori krejt njerëzimit, gjenerata e Muhammedit a.s.m. pra sahabit e ti. Që ka thonë, hajru nasi, një transmitim hajru umë me ti, një transmitim të tjetër hajru nasi. Njerëzit ma të mirë, transmitim të tjetër, pri umetit e ma të mirë janë, orë gjenerata ime. Mjafton, kishë mjaftu vetëm këtë transmitim, pri umetit e janë ma të mirë. Me përfundu se në histori krejt njerëzimit janë ma të mirë. Pasi se, pse, sepse pas ju dakordum se u bajtum se Muhammed a.s. me shpallja është ma i mirë, atër nuk ka logik që sahabet e tjetët pejgamber me qërë ma të mirë, se sahabet e pejgamberit ma të mirë. Ka logik. Pejgamberi ma i mirë, i ka dhe shokt ma të mirë, sahabet ma të mirë. Edhe kështu tash, pre krejt tyre dalohen fillimisht Ebu Bekri, që është i parë prej dhejrëve. Pastaj, Umeri, i dyti. Tash, jo vetë me thonë dhejtë, me përzi i parë i dyti, këndushe që të parën dytin, dhejtin, shtatin, tetin, ka radhitje. Për çka ka radhitje? Me konsenzus i gjma krejt djetarve, për të parën, ka radhitje dhe për dytin. Një grup i madh djetarve thojnë edhe për tretin për të katërtin. Një grup djetarve thojnë mu për tre, katër nuk ka. I treti mund me qeni dhejti, i dhejti mund me qeni treti. Por Allah, alim ma vërtet është se edhe dherë të katërti ka radhitje. E pastaj 5, 6, 7, 8, 9, 10 nuk është më rëndësi radhitja mu. I pare Ebu Bekri. Dhe kështu kanë shku të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur i ka leju. Jepi lejen e tyre, përgëzuar me xhenet. I dytë Umeri, i tretë Uthmani, i katërti Aliu. Edhe pastaj kush janë këta gjashtë, nëse momentalisht se moti si kom këshyr, Zubejri, Zubejri ibn al-Awam, ka qenë djali i Hallës të dërguarit alayhi salatu wassalam. Djali Safis, Safia Halla, pejgamberi selam, çika Abdul Mutalibit. Pastaj Sa'd ibn Abi Waqqas, Abu Gjerahi, Abdurrahman ibn Auf, Sejdi ibn Zejt, Ebu Talha. Kënë dhejt, cilë të më përgëzu me gjenet duke qenë gjallë. Edhe, në tash, jem të obligum me i deshtë ma te për këta dhejt, se sa sahabe tjere. E mesin e këtyne, jem të obligum me deshtë Ebu Bekrin mas shumë ti, pastaj Umerin, pastaj Uthmanin, pastaj Aliun, e pastaj këta nuk ka dalim, Sejdi ibn zakonisht në shumë vende e gjenë Sejdi ibn Zejdin, dhejtin, por mund të me qenë dhe i pesti. Por zakonisht i dalojnë, Ebu Talhën, Ebu Gjerahin, Sadin, Abdurrahman ibn Auf, ta pak ma të i për i kanë dalu, po thëmë kështu diçka konkrete me shpallë nuk ka dalim. Pastaj pas tyne dhejtve, i dojmë ata 314, 15 ose 17, pjesë mërë të betrisë e bedrit. Pastaj pas tyre vinë Bej Atu Ridvan, ata cilë t'ju kanë besatu, pejgamberin sa selam, në Hudejbije, tahte shëgjere, nërdru, kur është bu marveshja Hudejbijes, ja ka ndonë besën, janë betu në ndëgjushmëri, në respekt të urdhave të Allahut edhe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe pastaj sahabe të tjerë. Pra, këta ishin ata 10, cilët Muhammedi sallallahu alajhi wasallam me shpalli, se ai vetë nuk ka ditë, po Allah po e bën me dije se janë përkthyer me xhenet, e kjo është diçka shumë madhështore. E na, po asna as tjerë, duke përfshi edhe Ebu Bekrin.
prej njerëzve jo pejgamber, prej njerëzve jo pejgamber. Ma i dashur Allahut është Abu Bekri, pa kur farë dyshim. Mirë po, askë nuk ka pas mundësi, nuk e ka pas atë leja të autorizim, me thonë kjo është gjenetli, kjo është gjenemli. Se nuk e din të qysh përfundon njeriu. Mundod njeriu ma mizor, krimineli ma i madh, është edhe jo besimtar, nuk guxojm, nuk kem drejt me thonë atina gjenem. Shqim të parë, në sy tonë duke dikush ma i devotshëm, ma i sinqer duke, në sinqeritet nuk e di, i devotshëm. Bamirës, do shlirë, jepë, bon shumë i badet, nuk u zonë me thonë gjenetli. Pse? Mas par hajtë se po e zonë i ka bu me sinqeritet ato, por nuk e di për fundimin. Dhe për i kanë sa slëmë, ju mësi mu'minen, ju shbihu kafirën. Eu yusbihu kafiran yumsi mu'mina. Gdhin besimtar gryset jo besimtar ose e kundërta. Fillim ditës është besimtar, mbrëmje është bëhet jo besimtar, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ose mbrëmje është jo besimtar, mëngjes bëhet besimtar. Nuk e din çysh kush përfundon edhe përfundon me ato. Për shkak neve rrepsisht na ndalohet. Nuk ka drejt absolutisht askush me thonë filoni është gjehnemli e filoni është gjennetli. Nuk i lejohet. A, besimtara, besimtara e vetë gjithë kush vetë shprejhet. Nuk ka kur farë probleme. Wallahu ta'ala ale.